Pak ditë pasi mori drejtimin e Ministrisë së Arsimit, Arberien Agavci mori vendimin e parë. Ajo shkarkoi nga pozita antarin e bordit të Këshillit Shtetëror të Cilësisë, Binag Beçajin. Shkarkimi i tij, Agavci thot se u bë për shkak se ishte emëruar në mënyrë të jashtëligjshme. Bëhet fjalë për shfuqizimin e një vendimi për një antar të Këshillit Shtetëror të Cilësisë, i cili është emëruar në mënyrë të jashtëligjshme sepse nuk i ka kaluar procedurat siç ishte rasti me gjithsesi siç është kriteri që të votohet në kuvent. Dhe shumë shpejt sot do të shpallet edhe konkursi për emërimin e antarëve të rinj të Këshillit Shtetëror të Cilësisë, gjithsesi thirrja për të aplikuar për të nominuar apo vetë nominuar të gjithë ata që kanë interes. Në këtë agjensi, njohësi i çështjeve të arsimit, Renor Çehaja thotë se ka hapësirë që të shkarkohen edhe antarë të tjerë, pasi që sipas tij ka bazë të mjaftueshme. Do të ishte më kuptim plot, po sikurse të bashkangjiti edhe me antarë të tjerë aktual, pasi që rikujtoj po të njëjtit përkundër që jam përzgjedhur ligjshëm, kanë qenë të ndikuar dhe vazhdojnë të jenë të ndikuar pe grupeve të ndryshme të interesit. Pra, bazë ka për shkarkim të gjithë antarëve të bordit. Çehaja tutje theksoj se kjo agjensi është kapur nga individ që ju shërbejnë grupeve të caktuara. Politika ka ndikim në përzgjedhje, mirë po qëllimi për depolitizim të agjensisë, në ka sjellë në një situatë ku agjensia është kapur individve, të lidhur me grupe të ndryshme të interesit, të cilat ju shërbejnë këtyre të fundve për interesat të tyre. Shkaki ndërhyrjeve politike në këtë agjensi, muaj më parë, 5 antarë të Këshillit Shtetëror të Cilësisë kanë dhënë ndërheqje. Në anën tjetër, në 2019, Kosova ishte përjashtuar edhe nga ENQA, Asociacioni Evropian për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë.